Këto janë pamjet e zjarrit të rënë në kodrat e Kasharit dhe që rrezikoi jetën e zjarrfikseve. Zjarri i cili dyshohet se ishte vënë qëllimisht për fshi unjë si përfaqe prej 5 hektarësh, ndërsa për shuarjen e flakëve u nevojitën 24 orë dhe ndihma nga forcat ushtarake. Për drejtorin e zjarrfikseve të Tiranës, Shkëlqim Goxhaj, rastet të tilla janë mjaft problematike, kjo edhe për shkak të terrenit të vështirë. Ka qenë ora 2 natës kur zjarrfiksit po luftonin me flakë në një zonë me shkure, në një kodër me shkure, sepse aty na rrezikoshin dhe banesa, kështu që duhej patjetër që ne të ndryrinim. Në një moment era ka kthyer në drejtimin në kundër që ish deri në atë moment, në ato momente dhe flakët u janë drejtuar punojësve tanë. Megjithatë, me ndihmën edhe të shokëve dhe të grupeve të tjerë që kanë qenë aty, punojësit nuk kanë marrë dëmtime, vetëm me përjashtim të disa pajisjeve të cilat ne nuk mundi të rihiqnim në dëmtuar në këtë zonë. Në më të shumtën e rasteve në kryeqytet janë shfaqur vatra të izoluara të cilat janë përballuar nga forcat zjarrfikse. Ndërsa vetëm gjatë këtij muaji në Tiranë janë regjistruar 240 raste në pyje e kullota.